Për më shumë detaje në lidhje me situatën në Mesdheun Lindor dhe se si është perceptuar ajo në median turke dhe tek qytetarët turk, kemi një lidhje me profesorin e historisë në Universitetin 9 Shtatori në Izmir, profesor Hasan Oktay. Si perceptohet gjendja në Mesdheun Lindor në median turke dhe nga ana e popullit turk? Evet, doğa akdeniz de biliyorsunuz Kıbrıs adası etrafında. Siç e dini në Mesdheun Lindor, rezervat e mëdha të gazit në zonën nënujore pranë ishujve Qipriot janë bërë një lajm i madh në opinionin ndërkombëtar. Qeveritë turke, duke marrë në konsideratë se kjo gjë bën pjesë në shtresat e saj kontinentale, filloi kërkimet në këtë zonë. Një veprim i tillë i ndërmarrë nga qeveria turke ktheu të gjithë vëmendjen në detin Mesdhe. Pas nënshkrimit të marrëveshjes ekonomike dhe politike mes Turqisë dhe Libisë, dua të theksoj këtu se Greqia pas nënshkrimit të marrëveshjes ekonomike dhe detare me Egjiptin ishte e përgatitur për një përkeqësim të situatës në Mesdheun Lindor. Turqia dhe Greqia veçanërisht në rrethinat e ishullit Meis kanë përjetuar tensione të shumta. Në një situatë të tillë, e gjithë vëmendja fillimisht nga ana e Turqisë dhe pastaj e të gjithë Bashkimit Europian u përqendrua në atë zonë. Ne si Republikë Turke nuk jemi asnjëherë palë nxitëse e konfliktit. Marrja në kontroll e këtyre burimeve vuri përballë njëri-tjetrin, Turqinë me Greqinë dhe Turqinë me Francën. Këtë ditë në Turqi doli lajmi se vendi gjeti rezerva gazi në detin e Zi, gjë e cila tërhoqi pak vëmendje nga deti Mesdhe për në detin e Zi. Por kjo nuk do të thotë se Turqia do të heqë dorë nga e drejta e saj në Mesdheun Lindor apo në ishujt në detin e Gje. Këto janë të drejtat tona dhe do të vazhdojmë kërkimet për gazin natyror. Kjo gjë normalisht që tensionon Greqinë, e cila di që një forcim ekonomik i Turqisë do të vështirësoj pozicionin e saj. Për këtë arsye ajo po mundohet me çdo kusht të përfshi Bashkimin Europian dhe NATO-n për të ndryshuar balancat në favor të saj. Por nuk duhet të harrojmë se Turqia është vend kandidat për antarësimin në BE dhe antar i NATO-s. Për Turqinë duhet të themi gjithmonë është e rëndësishme të sigurojmë rezervat në Mesdheun Lindor. Për ta janë të rëndësishme burimet atje. Türkiye'nin enerji kaynakları açısından buradaki iddiası oldukça önemli. Bir tarafta Türkiye diyor ki bu benim sınırım, zaten benim haklarım orada. Sigurisht, profesor, në njërën anë Turqia thotë se ky është kufiri im dhe këto janë të drejtat e mia. Në anën tjetër, edhe Greqia shprehet se ato janë territoret e saj dhe Turqia nuk ka të drejtë të ndërhyjë aty. Qëndrimit të secilës janë bashkuar dhe respektojnë, si Bashkimi Europian, ashtu edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pas deklaratës së djeshme të presidentit Erdogan, që Turqia ka arritur të sigurojë rezerva gazi në detin e Zi, ju si mendoni? A do të rriqet mbrapsht Turqia, apo do të vazhdojnë në përpjekjet e saj për të kërkuar gaz në Mesdhe? Gaz bulunmaya çalışacak. Yani Türkiye hem Akdeniz'de hem Ege'de hem de Karadeniz'de Turqia do vazhdojë të kërkojë me vendosmëri të plot rezerva gazi si në Mesdhe, Gje dhe detin e Zi. Turqia është një vend në zhvillim ekonomik dhe se e ka të domosdoshme të zhvillojë burimet e veta të energjisë. Siç e dini edhe ju, furnizimet me energji i ka të lidhura me Rusinë, Azerbajxhanin dhe Iranin. Duke qenë një vend i cili po zhvillohet ditë pas dite, e ka të domosdoshme sigurimin e burimeve të veta të energjisë, sepse siç e dimë të gjithë, asnjë shtet nuk siguron dot një zhvillim të madh ekonomik pa pasur burimet e veta. Turqia është e vetëdijshme për këtë gjë, pasi po has vështirësitë mëdha ekonomike dhe ka me të vërtetë nevojë për energji. Prandaj është e detyruar me çdo kusht të sigurojë rezervat energjetike në detin e Zi dhe në Mesdheun Lindor. Duke qenë një situatë e tillë, kur Turqia është e varur nga Rusia, Azerbajxhani dhe Irani, ajo do të mundohet të bëjë të pamundurën për të qëndruar me këmbë dhe veta. Prandaj sigurimi këtyre burimeve përbën një domosdoshmëri për Turqinë dhe jo një qëndrim kundër Shteteve të Bashkuara apo Bashkimit Evropian. Për këtë arsye Greqia nuk ka pse të shqetësohet. Në fakt tani Greqia po sillet si fëmija i llastuar i Bashkimit Evropian. Fakat Yunanistan şu anda Avrupa Birliği'nin şımarık çocuğu olarak Shuan, Arupa Birli, Shimarik Qugju, Yunanistan. Profesor, ju thoni që fëmije e lastuar i Bashkimit Europian është Greqia, por në median greke dhe atë ndërkomtare, Turqia shiet si një fëmije lastuar. Pas lajmi të djeshëm, qëfar ndodhe në Turqi? Qëfar reagimin ziti në mesin e njerëzve dhe medjas, lajmi dhe nga presidenti? Insanlar arasında, medjada arasında,
Evet, öncelikle Türkiye'nin şımarık çocuk olmadığını bizim tarihimiz. Që Turqia nuk është fëmijë llastuar, në këtë mes e tregon historia jon. Ne i kemi treguar se në çfarë do lloj kushtesh ja kemi dalë mban. Lajmi i dhënë dje nga presidenti Erdogan në lidhje me rezervat në detin e zi u prit me lumturi të madhe nga gjithë populli turk. Për të siguruar sa më shumë përfitime, aty duhet të rifilluar menjëherë nga puna. Gjitja e këtyre rezervave në detin e zi ndikon në rritjen e vetbesimit të turqëve dhe rrit shpresat për një forcim më të madh ekonomik të vendit. E theksova edhe më parë, Turqia është një vend në zhvillim, shteti i cili ka potenciale të forta për të rritur ekonomikisht. Pengesa më e madhe për Turqinë deri tani është varësia e saj nga burimet e jashtme energjetike dhe për t'i dhënë fund kësaj gjëje po lufton. Profesor, në lidhje me tensionimin e situatës mes Turqisë dhe Greqisë, kanë dalë lajme të shumta në gjithë botën, të tilla të cilat mund të shkojnë deri në shpërthimin e një lufte. Ju çfarë mendoni në lidhje me këtë situatë? Çfarë mund të ndodhë pas ditës së sotme? Do të qetësohet situata apo do të kemi tensionim më të madh? Çfarë mund të ndodhë në Mesdhe apo në detin e zi tani e tutje? Sigurisht, rezervat e gazit që do t'i sigurojmë në Mesdheun Lindor, fillimisht do t'i përdorim për të forcuar ekonominë e vendit tonë dhe pastaj për t'i tregtuar në drejtim të Bashkimit Europian. Kjo do të krijonte një alternativë ekstra për BE-n, për të shkuputur në varësia e energjisë nga Rusia. Kjo do të ishte një gjë pozitive edhe për Bashkimin Europian. BE-ja, pasi të shoh fuqinë në rritje të Turqisë, do të fillojë të ndryshojë politikat. Nëse arrihet marrëveshja, do të jetë në të mirë të gjithëve, sepse edhe Europa, njësoj si Turqia, është totalisht e varur nga burimet që vijnë nga Rusia. Ditët në vijim është e sigurt që Bashkimi Europian do t'i përqase dhe do t'a shoh nga një perspektivë tjetër marrëdhënien me Turqinë. Barışa dayalı bir görüşme yapması söz konusu olacak. Umarım hocam ki böyle dediğiniz olur ve en sonunda shpresoj që do të ndodh siç thoni ju profesor. Dhe në asnjë pjesë të vendit, qoftë në detin e zi apo mesdhe, të mos ketë më tensione. Shpresoj që së shpejti të mund të japim lajme të mira, qoftë nga Shqipëria apo nga çdo vend tjetër. Ben teşekkür ediyorum, iyi yayınlar diliyorum. Faleminderit dhe punë të mbarë.